Nisma për privatizimin e 1280 objekteve nga ana e qeverisë shqiptare vjen si nevojë që kjo e fundit ka për likuiditet. Ky është shpjegimi që japin ekspertët e ekonomisë rreth procesit të privatizimeve. Nisma kjo e marr vetëm një ditë më parë nga kryeministri Sali Berisha gjatë mbledhjes së task force-s. Eksperti privatizimeve Zef Preçi thotë se ky proces kërkon kohë dhe qeveria nuk duhet të nxitojë sepse viti elektoral nuk e favorizon dhe nuk lejon shumë hapësira për këtë proces. Pavarësisht nga deklarimet zyrtare, mendoj që procesi i privatizimit është një proces i cili nuk mund të kryhet me urdhër dite, ashtu sikur se nuk mund të lihet krejtësisht në dorë të spontanitetit, pra në rrjedhën e tij. Mendoj që qeveria është në nevojë për likuiditete dhe në këtë rast synon që të heq nga inventarët e shtetit të asetet të rëndësishme dhe të shndrojnë në likuiditete për të shtuar të ardhurat në vitin përkatës, vitin fiskal në cilin ndodhemi. Metet për të pa, në që mas ky privatizim, ky proces privatizimi, në një mas numër gashtë math asetesh, do të jetë konkurus, do të jetë transparent, dhe përrjedhoj do të përmbush ato qëllime të deklaruara apo të pa deklaruara plotësisht, por që lexohen tashmë. Ndërkaq edhe sipas ekspertit të ekonomisë Ervin Bushati, ky proces është krejtësisht abuziv, duke qenë se mungon një strategji për përfitim ekonomik nga ana e qeverisë. Sipas Bushatit, procesi i privatizimeve po bëhet thjesht për të përfituar në mënyrë të pandershme nga qeveria shqiptare, duke qenë se jemi në një vit elektoral. Problemet që janë krijuar gjatë 20 viteve nuk zgjidhen në një ditë vetme, qoftë sepse ka menduar kryeministri që paska akoma shteti, paska parë në përcepat e shtetit dhe paska akoma dhe kaq prona, 1200 prona për të falur, për të dhurur. Këto janë prona publike, janë prona pasuri shtetërore, pasuri e shoqërisë kombëtare, e cila është ndërtuar me punën e shqiptarëve. Ka një koncept ekonomik, ka një strategji ekonomike, zhvillimi ekonomik që thuhet për këtë arsye, për të zhvilluar një industri strategjike, le të themi, ose për të krijuar një zonë të lirë ekonomike, që zë rrethin e caktuar me 10.000, 20.000 hektar, sa do që tjetë me një studim fizibilitetit sakt ekonomik, dhe t'i vihe në funksion këto prona për të privatizuar, do kishte sens ekonomik. Po kështu kur thuhet që nuk ka asnjë strategji, nuk kemi asnjë zhvillim ekonomik, nuk kemi asnjë industri prioritare, nuk kemi asnjë zonë të lirë ekonomike, kur nuk ka asnjë orientim ekonomik në këtë punë, atëherë duket që nuk është për zhvillimin ekonomik të Shqipërisë, por është thjesht për përfitime. Në kushtet kur financat publike ndodhen në vështirësi dhe pak para nisjes së fushatës së zgjedhjeve vendore, qeveria nxjerr në shitje të gjitha objektet dhe asetet në pronësi të saj. Kjo urgjencë në shitjen e pasurive të mbetura shtetërore pritet të grumbullojë të ardhurat të konsiderueshme në arkën e shtetit. Sipas ekspertëve, shitjen e tyre e vënë në vështirësi dhe kriza ekonomike globale, sikurse dhe kriza politike në vend. Në të gjitha raportet e ndërkombëtarëve konstatohet fakti se kriza politike në Shqipëri dëmton sipërmarrjen dhe investimet e huaja.